Kryeministri Vendi Dimitar Kovacevski gjatë fjalimit të tij të organizuar me rastin e shënimit të ditës së iluministëve në Barslav, porositi se me antarësimin e vendit në BE nuk rrezikohet gjuha dhe identiteti Maqedonas, por përkundrazi gjuha maqedonase njihet në gjithë botën dhe kjo sipas tij u konfirmua edhe me marrëveshjen për Fronteskun, marrëveshja e parë mes Komisionit Evropian dhe vendit në gjuhën maqedonase. I zatoa kako odgovorna vlada Konova svoje bogato kulturno i historisko minato. Si qeveri e përgjeqme ndaj të kaluarës së pasush kulturore dhe historike dhe ndaj popullit të saj, kemi sjellur vendime të vështira, të guximshme shtet formuese, me të cilët fillimisht i siguruam kufi territorial përmes antarësimit në NATO, ndërsa më pas i përforcuam dhe mbrojtëm gjuhën dhe identitetin ton, përmes fillimit të negociatave me Bashkimin Evropian vitin e kaluar. Nga ana tjetër, lideri opozitës maqedonase Ristian Mickoski ka bërë thirrje për unifikim të popullit dhe unifikim nacional, që siç theksoi, të mos shantazhohemi më nga askush tjetër. Laboko, s'me pagjelen i skushënijat. Nuk ekziston ofertë për anije në Bashkimin Evropian në pjesë apo në tërsi. Ka punë, përpjekje, reforma, parime që duhet të përmbushen që të antarsohemi në Bashkimin Evropian, të pashfituar dhe me dignitet. Ndërkohë dhe lideri i BD-s Aljameti ka uruar ditën e Shën Kirilit dhe Metodit duke ju drejtuar për herë të parë opinionit në gjuhën maqedonase. Vo duhet na multietniško to opštestvo koje zajedničko go gradime da se posetime na ovoj važen den deka zajednički ja prezemame obvrskata da ja začuvame. Neguvame i unapredime međunarodnata artikulacija na makedonskiot jazik. Kujtojmë se çështja e gjuhës dhe identitetit maqedonas është një ndër arsyet e përkeqësimit të raporteve mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, për çka kjo e fundit dhe i vendosi veto fillimit të negociatave të vendit me BE-n pas miratimit të propozimit evropian në kuvendin e Maqedonisë së Veriut, Bullgaria hoqi veton. Opozita pretendon se me këtë marrëveshje cenohet identiteti dhe gjuha maqedonase.